Dea e përfshirë në një debat me Gazin, shpreh shqetësimet e saj në lidhje me rolin e tij si ushtari i Julit. Ajo thekson se Gazit i duhet të bëj lojën e tij dhe të mos jetë një vegël në dorë të tjetrave. Kjo shprehje e Deas shkakton tension dhe shqetësim midis tyre, duke sjellë një moment emocional në shtëpinë e Big Brother VIP Albania 3. Dea përdor fjalë të forta për të shprehur qëndrimin e saj ndaj Gazit, duke përcjell një tonalitet të vendosur dhe të prerë. Megjithatë, ndryshe nga disa banorë të tjerë të shtëpisë që mund të ndihen të friksuar nga reagimi i Gazit, Dea vazhdon pa bërë shumë kujdes për fjalët dhe thënjet e saj. Gazi, në anën tjetër, ndihet ndoshta provokuar nga kjo konfrontim i hapur dhe i drejtë për drejtë. Mesazhi që Dea i drejton atij mund të ketë ndikim në dinamikën e përgjithshme të shtëpisë, duke sjellë një element emocional dhe intrigues midis personazheve, ndërsa debati midis Deas dhe Gazit vazhdon. Teleshikuesit do të mbeten të përfshirë në këtë skenë ndërlikuar, duke pritur për zhvillimet e mëtejshme dhe se si do të reagojnë personazhet e shtëpisë ndaj kësaj sfide të re.